Përdorimi në rritje internetit nga fëmijët dhe të rinjt kohët e fundit ka rritur gjithashtu edhe rrezikun që ofron përdorimi i pasigurt i tij. Komunikimet elektronike çdo ditë më shumë po bëhen pjesë e rëndësishme e të gjitha zhvillimeve të shoqërisë. Për këtë qëllim, në kuadër të ditës ndërkombëtare të internetit të sigurt, Autoriteti Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike ka lançuar projektin inovativ Cyber Corner. Pra, ajo që ne po bëjmë në këtë moment është si të edukojmë brezin e ri që të njihen me zhvillimet e kohës, me zhvillimet më të fundit, por njëkohësisht të navigojnë të sigurt në internet, të marrin më të mirat e këtij duke shmangur rreziqet që mund të përballohen. Projekti synon rritjen e ndërgjegjësimit për sigurinë e fëmijëve në internet dhe aftësimin e tyre për përdorimin e shërbimeve në ambiente tashmë multifunksionale të bibliotekave. Cyber Corner do të ofrojë për fëmijët dhe të rinjt mundësi për njohuri të thelluara mbi tematika aktuale dhe sensitive. Ndërtimi i besimit në mjedisin online është çelësi për zhvillimin ekonomik dhe social, pasi mungesa e besimit i bën konsumatorët të hezitojnë për të kryer transakcione në rrugë elektronike dhe miratojnë shërbimet e tjera.